Shëndetje gjithë, mirë se vini në studio live edhe për sot do flasim pjesën e parë për politik, pasi zyrtarisht fillon edhe fushata zgjedhore ditën e nesërme, do të kalojmë më pas edhe të sondazhit që ka publikuar Report Televizion në bashkëpunim Institutin Pieopoli, do të diskutojmë në lidhje me rezultatet që kanë dalë për Bashkinë e Shkodrës, të Durrësit, por edhe të kryeqytetit, për të vyer më pas edhe me lajme të aktualitetit, pasi sot jemi edhe në kulmin e Pashkës për besimtarët ortodoks, pa ruar edhe lajmet më të fundit nga vendi, pa ruar edhe ato aktivitete politike që presim gjatë orëve të pasdites. Fillimisht do shkojmë në tituit dhe më pas do ndjekim edhe intervistën që ka dhënë kryetari i Bashkisë së Kryeqytetit zoti Erion Veliaj për Studio Live. Ka filluar zyrtarisht fushata për zgjedhjet e 14 majit në modelin e fletës së votimit të miratuar nga KQZ-ja. Në krah të çdo subjekti është renditur edhe emri kryetarit të asaj force politike, por jo për koalicionet. Kështu në krah të koalicionit Bashkë Fitoj nuk ka asnjë emër, ku duhet të ishte emri i Metës i udhëheqësi kryesor. Lagja e Pavarësia në Vlorë është gjendur një kalashnikov në një kosh mbeturinash. Dy shohës e arma është përdorur në ngjarje kriminale dhe në polici, është denoncuar nga banorët, policia ka rrëfruar zonë. Emiliano Tasho, kushuri të zhdukurit Ervis Martina, ju arrestua pasi i kishte marrë makinën një personi që dhe nuk e kishte kthyer, por rezulton se Tasho është dënuar me vendim të formës së prerë për vrasjen e Anton Nikës në 11 nëntor 2015 në Linz. Pra akuzat e ngritura i u dënuan me 16 vite burgim në 2016-ën, por sot është i lirë. Në mesazhin e tij të urimit për Pashkët, kryepeshkopi Anastas Janullatos jep edhe mesazhin se gëzimi që përçon festa e ringjalljes të ndriçoi edhe jetën tona, duke na shliruar nga hidhërimi dhe mjegulla. Gjithnjë më shumë rritet interesi të huajve për të kaluar pleqërinë në Shqipëri. Me styrë është dhe Mirko nga Sanremo që tregon edhe arsyet pse ka zgjedhur qytetin e Vlorës për të jetuar me bashkëshortet.